Shikues të nderuar, përshëndetje, po takohemi sërish me edicionin e ri të magazinës informative Lajmet e fundit në RTK. Mirëmbrëma dhe sonte do t'ju sjellim lajme, intervista e kuriozitete. Gjatë këtij edicioni do të kemi disa lidhje të drejtë për drejta dhe do të bisedojmë me Ilir Morinën e Driton Ajazin. Por në fillim do të ndjekim disa nga titujt kryesor të këtij edicioni. Shqipëria përfshihet nga zjarret masive, prezidentja Osmani autorizon ndërgimin e PSK-s për të ndihmuar shuarjen e tyre. Raporti Organizatës së Kombeve të Bashkuara për ndryshimet klimatike alarmon, kodi i kush për njerëzimin rekomandohen masa urgjente. 263 rastit të reja me COVID-19 apelohet që qytetarët të vaksinohen. Presidenti Meta u ndan medaljen deri i kombit Nora Gjakovës e Distria Krasniqit, gjudistët të arta u pritën edhe nga Kryeministri Rama. Një vatër zjarri në Kukës është shëndruar në një problem serios për Shqipërinë në orët e fundit. Flakët të ndihmuara edhe nga errërat e forta rrezikuan një zonë të gjerë në veri të vendit. Autoritetet kanë marrë masat për evakuimin e banorëve bashkë me Bagëtit në rast se zjarri arrin në lagje. Ndërhyrja nga terreni duket e vështirë, derisa zjarri në majën e Runës në Kukës vazhdon të jetë jashtë kontrollit, sidomos në pjesën sipër tunelit të Kalimashit, ku ndërhyrja është e vështirë. Do të flasim tani drejt për së drejti nga Shqipëria me Isa Myzyrajn, gazetar dhe redaktori Ora News për rrethët dhe bashkitë në të gjithë Shqipërinë. Isa, mirëmbrëma nga Prishtina. Mirëmbrëma nga Tirana. Si është gjendja në këto momente me zgjarët në Shqipëri? Në fakt, në këto momente që po flasim, situata duhet themi që është dramatike në Kukës, kur që nga mesdita i sot me një vatër zjarri, si që thate dhe ju, mbi tunelin e Kalimashit ka nisur, por për shkak se zona atje është emburduar e gjitha pothuajse me pisha, është pothuajse pa mundur e shurja atyre deri në këto momente, ndërsa terreni vështirë majlore ka bërë edhe më të vështirë situatën, por një gjë tjetër që e bën edhe më të vështirë ishte se bashkia e Kukësit ka kapacitete shumë të ulta për zjarr fiksa, ndaj është shkruar dhe ndërhyrja nga Kosova, ku tani më kanë arritur forcat zjarr fikse dhe forcat e FSK-s. Ndërkohë, vetëm pak minuta më përpara u lajmëruam se edhe bashkia e Shkodrës ka mobilizuar forcat e tyre për të dërguar në Kukës, aty në Kalimash, më falni, ku janë duke u rrezikuar dhe disa lagje në shumë. Ndërsa është bërë edhe një plan i gatshëm evakuimi banorëve në çdo rast të mundshëm, nëse ndodh gjatë të mbrëmjes dhe nesër në mëngjes ato mund të evakuohen. A është i hapur tuneli për çarkullim, a ka rrezik? Aktualisht tuneli Kalimashit është i hapur për çarkullim, ende është dhënë një sinjal që mund të ketë një mbyllje të tunelit dhe mendoj që kjo gjë nuk do të ndodhë. Ndërsa ajo që mund të ndodhë është vetëm bllokimi i trafikut për disa orë për shkak të tymit të madh, se jemi lajmëruar se atje ka një paralizim të trafikut, nëse mund ta themi, për shkak të tymit, por edhe për shkak të forcave zjarrfikse dhe ushtrisë që janë duke çarkulluar në vazhdimësi dhe duan një terren të hapur për të arritur sa më shpejt tek vatrat e zjarrit. Përpos Kukësit, përkatësisht zonës Kalimashit ku ndodhet vatra më e madhe e zjarrit, si është gjendja në rrethet e tjera të Shqipërisë? Po, përveç Kukësit, situata shqetësuese mund të themi është edhe në Vlorë, në Karaburun, aty ku prej gati 20 ditësh tani më zjarret nuk janë duke ushuar. Atje duhet të thënë se janë rreth 500 forca të ushtrisë shqiptare, gjithashtu janë edhe 3 helikopterë, një nga Shqipëria dhe 2 që janë dërguar nga Bashkimi Evropian përmes mekanizmit të mbrojtjes civile, përkatësisht nga Holanda dhe Republika Çeke. Por pavarësisht që kanë intervenuar gjatë gjithë këtyre ditëve, zjarri atje nuk është vënë ende nën kontroll. Prej disa ditësh ishte shumë i rrezikuar edhe para kufomtar i llogaras, që do ishte dramatike nëse preket ai, pra nëse flakët arrin të hyjnë në parkun e llogaras, dhe mund të themi që situata do bëj vërtet të rrezikshme dhe do ishte një emergjencë mjedisore për Shqipërinë, duke parë që ajo është një zonë mbrojtur dhe pishat e larta mund të rrezikojnë nga momenti në moment. Ndërkohë, nga ana tjetër, në disa vatra të tjera zjarri ka pasur në Fier, në Gjirokastër, Gjirok...
Po provojmë të dëgjojmë sërish nëse e kemi Isan. Kemi paksa probleme me rjetin, sigurisht. Duket që s'është rjetin i duhur për të komunikuar. Isa, arritëm të dëgjojmë gjërësisht për ato që raportove nga Shqipëria sa o përket gjendjes me zgjarën. Ne të falenderojmë për këtë paraqitje, natyrisht falenderojmë shumë edhe për gjithë bashkëpunimin që ke pasur për të na përcjellur edhe pamje të drejtë për drejta nga gjendja me zgjarët në Kalimash dhe Gjetiu në Shqipëri. Falenderit shumë, do dëgjohemi në raste të tjera. Faleminderit. Po pra të ndruar shikues, pamjet që sapo ndoqëm ishin të gjiruara pikrisht nga gazetari që ishim në lidhje të drejtë për drejtë me të nga Shqipëria. Ndërkohë vazhdojmë edicionin e lajmeve me po të njëjtën tematik. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka autorizuar dërgimin e trupave të FSK-s në Shqipëri për të ndihmuar në situatën me zjarret për shkak se shteti shqiptar nuk po arrin të mbanë në kontroll. Presidenca ka njoftuar se pas vendimit të qeverisë së Kosovës për t'i ofruar ndihmë Republikës së Shqipërisë në shuarjen e zjarreve, presidentja në cilësinë e komandantes supreme në pajtim me kompetencat e saj ka nënshkruar autorizimin për dërgimin e trupave dhe pajisjeve të FSK-s në operacion humanitar dhe në të njëjtën kohë e ka informuar për këtë veprim kuvendin e Kosovës. Me vendim të Osmani, trupat dhe pajisjet e FSK-s do t'i vijën në dispozicion autoriteteve shqiptare me qëllim të shuarjes dhe vënjes në kontroll të zjarreve atje. Disa njësi të forcës së sigurisë së Kosovës janë nisur tashmë për Shqipëri pas apelit të shtetit shqiptar për ndihmë. Do të bisedojmë tani me kolonelin Ejup Maqedon, si shefi operacioneve në FSK, të cilin e kemi në lidhje të drejtë për drejtë përmes Skype. Zotri Maqedon, si mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Sa pjesëtar apo njësi të FSK-s janë nisur për në Shqipëri në menaxhimin e situatës me zgjarre atje? Po, sot Forca Sigurisë së Kosovës realisht kanë ngritur gjendjen e gatishmërisë qysh në orët e paradites. Kemi pasur informacion për gjendjen në Shqipëri, po edhe për kërkesën që është iniciuar nga shteti shqiptar për mbështetjen me forcën e sigurisë së Kosovës në operacionin atje. Dhe në ora 1 të ditës sot me ne kemi lëshu urdhën paralajmërues, General Roma ka lëshu urdhën paralajmërues, me cilën kanë ngrit gatishmërinë e njësive të zjarfikes dhe shpëtimit, si edhe njësisë kompanisë për operacione me civil, e cila është dizajnuar për të vënë kontakte me autoritetet civile. Prej kohës, prej orës 1, ne kemi ngrit në gatishmëri 3 skuadra të kërkim shpëtimit dhe zjarfikes të gardës kombëtare, dhe gjithashtu një skuadër të kompanisë për operacione me civil. Në ora 7:40 minuta, pra si që thatë edhe ju më herët, kemi morë autorizimin nga presidentja për të dislokuar një pjesë të trupave tona në Shqipëri në mbështetje të autoriteteve shtetërore atje. Dhe në ora 8:30 kemi lëshuar urdhën operacional nga shtabi i përgjithshëm për zbarkimin e kontingentit të forcës së sigurisë së Kosovës në regionin e Kuksit në mbështetje të autoriteteve atje. Në këtë operacion janë nisur pra 3 skuadra të kërkim shpëtimit dhe zjarfikes, me 2 autosisterna edhe automjet e tjera dhe pajisje individuale për fikjen e zjarret, një ekip nga kompania për operacione me civil, e cila ka mbërritur më herët në Shqipëri për të vënë kontakte me autoritetet atje, dhe është përcjellur nga policia ushtarake Forcës së Sigurisë së Kosovës i gjithë këtë konvoj deri në Shqipëri. Aktualisht, vetëm sa morëm informacionin që kontingjenti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, pra forca kryesore që do të ballafaqohet me zjarrin, vetëm ka arritë te tuneli Kalimashit, aty ku është votra kryesore e zjarrit, dhe janë duke u përgatitur për të filluar operacionin në mbështetje të autoriteteve shtetërore të Republikës së Shqipërisë për fikjen e zjarrit edhe kontrollin e zjarrit atje. Kolonel, si shefi i këtij operacioni, sigurisht jeni në vendin e punës dhe prisni nëse mund të ketë edhe ndonjë kërkesë tjetër për trupa shtesë që duhet dërgoj FSK në Shqipëri për të vënë në kontroll situatën. Po, aktualisht unë gjendem në qendrën operative të shtabit të përgjithshëm të Forcës së Sigurisë së Kosovës, pra në qendrën operative prej ku ne drejtojmë gjitha operacionet që i zhvillon Forca e Sigurisë së Kosovës si brenda vendit ashtu edhe jashtë vendit. Dhe normalisht ne kemi forcat të tjera në dispozicion për operacionet të tila, mirë po vlem për të theksuar se një pjesë të këtyre forcave të me kemi të angazhuar në Kosovë gjatë gjithë këtyre ditve, pra është sot është 11 ditë që Forca e Sigurisë së Kosovës operën për fikjen dhe kontrolën e zjarrit në teritorin e Kosovës.
Konkretisht në Kosovë na intereson të dim sa pjesëtar të FSK-s janë të angazhuar në ato lokacione ku ka vatra zjarri. Është raportuar sot që ishte një ditë më e qetë sa i përket zjarreve në Kosovë. Po, sot ka qenë një ditë më e qetë duke përjashtuar pjesën e Vitis ku ka pas zjarre, edhe zjarre të vogla që vazhdojnë në shtupes. Ne kemi pasur një skuadër deri tani në orët e vona në shtupes në mbështetje të zjarfikësve. Dhe ata gjatë kohës atje kanë fikur një vatër të vogël zjarri, kurse zjarfikës të Kosovës kanë vazhdu me fikën e një vatër më të madhe të zjarrit në shtupes, e cila është lokalizuar, po me gjithat mund të konkludojmë se gjendja edhe në shtupes është nën kontrol, si në gjitha pjesë të territorit Kosovës. Është për të theksuar gjithashtu që në vazhdimësi ne jemi duke mbajtur skuadra në gatishmëri dhe cilat ndërkohë bëjnë edhe vëzhgim të terenit dhe vlerësim të situatës në tërë territorin e Kosovës, me qëllim që të jemi të informuar me kohë për ndonjë vatër potenciale të zjarrit në të cilën do të na duhet të intervenojmë. Kolonel, ne ju falenderojmë për këto informacione që solle nga vendi ku po zhvillohen apo po delegohen operacionet ai në Shqipëri, por edhe forcat tjera që janë në Kosovë, si që thate dhe ju. Një pyetje të fundit, shkurt ju lutem, a ka kapacitet Kosova nëse kërkohen edhe forcat të tjera shtes, a ka FSK kapacitete për të njësur edhe trupat të tjerë në Shqipëri? E gjitha më varet edhe prej gjendjes në vendin tonë, pro nëse situata në vendin tonë, s'ka lënë normal që prioritet gjithmonë për forcën e sigurisë Kosovës, por edhe për institucionet tona është ballafaçimi me problemet, rreziqet, edhe sfidat, edhe kërcënimet në vendin tonë. Pra, nëse gjendja është stabile në vendin tonë, atëherë ne kemi kapacitet të vazhdojmë të dërgojmë trupa shtesë. Mirë po, me të vërtet, duke po trendin e ditëve të fundit, ne me të vërtet shohim mundësi shumë të mëdha të rindezjes edhe reaktivizimit të zjarrave në territorin tonë, prandaj shumë të arsyeshme që të operojmë edhe këto edhe të vazhdojmë normal me këto forca që i kemi atje për të operuar. Faleminderit shumë për kohën, zotri Maqedonci. Faleminderit për të lidhur të drejtë për drejtë. Ishte koloneli i FSK-s Sejup Maqedonci, drejt për drejtë, për të na informuar nga qendra e thirrjeve se si është duke rrjedhur operacioni i trupave të FSK-s në Shqipëri, që tashmë kanë arritur, ndërkohë që pos dërgimit të trupave të FSK-s për të ndihmuar në shuarjen e zgjarreve për në Shqipëri, janë nisur edhe agjencia për menaxhimin e emergjencave me ekipet e saj. Zyrtari kësaj agjencie Nahat Koçina i tha RTK-s se pjesë e kësaj ekipe janë 33 zjarfikës bashkë me menaxhmentin të pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme për menaxhimin e këtyre situatave. Sipas tij, ekipa e agjencisë për menaxhimin e emergjencave do të vihet në dispozicion të autoriteteve shqiptare me qëllim të shuarjes së vënjes nën kontroll të zjarreve mbi tunelin e Kalimashit në rajonin e Kuksit. Ndërkohë, ekipi RTK-s është afër tunelit të Kalimashit dhe sa po të jenë të gatshëm, ne do t'a inkuadrojmë për të kuptuar momentalisht se si është gjendja me zjarre në atë pjesë të Shqipërisë. Siç raporton korrespondenti i RTK-s në Maqedoni Besnik Iseni, situata me zgjarrën në këtë shtet fqin është stabile, krahasuar me ditët e kaluara. Raportohet se atje janë aktive 10 vatra të zgjarrit. Vjetra vatra zjarri ndë mbeten aktive në teritorin e Maqedonisë së Veriut. Nga qendra për menaxhim me kriza kanë bërë të ditur se mbeten të fokusuar për shuarjen e zjarreve aktive në Peshqev, Saraj, Petrovec, Nagurriçani, Vjetër, Prilep, Shtip dhe Manastir. Drejtori i qendrës për menaxhim me kriza Stojan Çangjillov tha se zjarri pran fshatit të Budinarci në Peshqev është akoma më seriozi nga disa zjarra aktive në të gjithë vendin dhe se ekipet nga Slovenia dhe Austria, si dhe një helikopter i armatës së Maqedonisë së Veriut, po marrin pjesë në lokalizimin e tij. Angelov tha se nëse vjen deri në eskalim të situatës, vendi ka në dispozicion edhe mekanizmat të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, me të cilat mundet urgjentisht të fitohet ndihmë plotësuese. Në Maqedoninë e Veriut, me vendim të qeverisë, është pallur gjendje krize për 30 ditë, ndërkohë që janë ndaluar të gjitha lëvizjet e qytetarëve në të gjitha zonat pijore, me atë që çdo qytetar që do të shkelë këtë vendim do të gjëbitet nga 1.500 deri në 2.000 euro.
Besim në këtë temë edhe më tej ku do të flasim tani një bisedë të shkurtër me ekspertin mjedisor Ilir Morina. Mirë se erdhët në lajmët e fundit. Mirë se erdhët. Raporti i panelit të OKB-s u quajt kod i kush për njerëzimin. Sa në fakt, zotri Morina, është alarmante situata me ndryshimet klimatike? Kjo vazhdimisht duke bërë alarmante, që ka fillu në vitet e 80-ta, se vetë IPCC-a është themeluar në vitin 1978, nga mëse 195 shtete, dhe në Paris, herën e fundit, u morën vendime shumë të mëdha, ku edhe Amerika në atë kohë ke pajtuar, pas kjo të protokollit që nuk e pat nënshkruar, dhe pas taj Trump e tërheqi atë që Amerika nuk do merte pjesë në ndryshime klimatike dhe në vendime që u morën, dhe pra Biden e këtheu. Kjo është një levizi shumë interesante, mirë po të dhënat të cilat sot janë publikuar për herë të parë në raportin e 6, sepse është raporti i 6, ku çdo 5-6 vite del nga një raport, i pa shumë të dhëna, sepse është raport shumë i gjërë, i përmbledhur nga shumica e shkencëtarëve botërorë dhe punimeve dhe publikimeve që i kanë bërë, sepse ky panel i grumbullon dhe bazohet në hulumtimet e shkencës, pastaj çështje socioekonomike, teknike dhe ndikimi i njeriut dhe aktiviteteve të njeriut në ndryshime klimatike. Dhe tani po deqim ka gjasa, thuhet në raport, që 90% e ndryshimeve klimatike, ndikimeve në ndryshime klimatike vinë nga aktivitetet e njeriut. Kështu që faktori njeriut, vetë ngritja temperaturës është bërë nga gaza serë, ku thuhet që dioksid karboni është rritur dikun 3-4 fish më shumë se sa që ka qenë të 50 vitet e fundit, se sa në vitin atje 1850-1900. Pas ta i mirën të dhonat e se cilit shtetë që e ka vitin referend dikun 1990-ën, dhe Kosova logaritë që në vitin 1989-ën ka qenë më endotura, është pikë referente Kosovës, dhe shijet që temperatura është ngritur dikun në sipërfaqen e tokës, korja e tokës është nxehtë rreth maksimumi ka qenë 1.89 gradë, jo 1.09 që përthurë, po mesatare është 1.09, nëse ngrumbullohet edhe ajo e oqeaneve, kurse të oqeanet nuk e ka kaluar një gradë. Është interesant fakti që për 5 vitet e fundit ka ndodhur ngrohje shumë më e madhe, do të thotë, se sa në 50 vitet e 1850-1900, ose në krahasim 2011-2021, do të thotë kanë qenë vitet më të ngrohta, ku shihet dikun viti 2014, 15 dhe 16 ka qenë me temperatura ekstreme. Gjithashtu thuhet që për 50 vite ka ndodhë një vit shumë i nxehtë dhe njerëzimi është ballafaçuar çdo 50 vite me një vit të tillë, mbas të organizatës meteorologjike. Jo, tash thuhet në çdo 7 vite. Po kjo është dhona më karakteristike që unë lexova sot në raport, që çdo 7 vite po ndodhin 2 vite. Do thotë në 50 vite na ka ndodhur një vit, tash çdo 7 vite po ballafaqohemi me 2 vite të ngrohta. Ndryshimet klimatike kanë një dinamikë. Ndryshimet klimatike janë të prekshme dhe sipas Antonio Guterres, ky shefi i OKB-s, thot, ne ende kemi kohë, në qoftë se tani fillojmë të bashkohemi të gjithë, që të zbusim dhe të adaptohemi ndaj ndryshimeve klimatike, sepse kthim mbrapa më nuk ka, dhe rreziku është që në vitin 2100 të mos shkojmë me 2 gradë ose mbi 2 gradë mesatare të temperaturës ngritje në krahasim me vitin 1990. Kjo është edhe qëllimi, kjo do të bisedohet edhe në konferencën e Glasgow, që do të mbahet COP26, pas 3 muajve, ndoshta me qëllim u bë pak edhe më alarmante, mirë po, zjarët që po ndodhin, temperaturat që po ndodhin, përmbytjet që po ndodhin në Gjermani, Kinë dhe si gjipam Turqi, janë rezultat i më hershëm sa që prite i ndryshimeve klimatike. Zotri Morina, e përmendëm faktorin njëri që është mbi 99% të rasteve në këto ndryshim klimatike. Si mund të ndalohet apo? A mund të ndalohet ky trend? Po këtu është lufta, tash unë nëse flasë në çështje globale, qysh nga vitin 1995 dhe vendimet e vitit 1997 të kyoto protokollit dhe vendimet të tjera të më pastajme deri në Paris, pos kyoto në 2007 ku Al Gore mori dhe çmimin Nobel bashkë me IPCC-n dhe në Paris, u dhanë detyra, kyoto pa dhënë
detyrat 3-20 në vitin 2020, që nuk u arritën fare, do të asë Bashkimi Evropian që investoj shumë, nuk u arritën. Mirë, po pas vitit 2012, kanë arritur shumë shtete, si që janë Gjermania, për shembull, që nga prodhimi i energjisë nga thëngjili, ose nga ndotja që ka, ose nga raporti i energjisë ndotur, që ka prodhu mbi 50%, para vitit 2012, mas 2012, se uli dhe në dikun ka 2016, 9-50% të energjisë e kthej në të pastër. Si e kthej? E kthej me investime në flutrat të erës, në turbinat erës, në ujra ose në hidrocentrale, edhe pse jo aq shumë, në panela solar, në shfrytëzim të temperaturës gjeotermale, ose energjisë gjeotermale, dhe fushat të tjera me biomasë dhe format të tjera. Fatkeqësisht, ose fatmirësisht, ne kemi strategjinë e energjisë që nga viti 2005 të ripërtrirë disa herë që është kryekëputje mjedisore. Gjithashtu Kosova e ka strategjinë e klimës 2019-2030 dhe planin e veprimit, po nuk ju kemi përmbajtë dhe nuk janë implementuar. Kështu që... Se nuk zbatohat kjo? Po problemi është që ne me politikat që i bën dhe qeverit që i kanë bërë, do të thotë mjedisi nuk ka qenë kur prioritet. Besoj që as tani nuk është prioritet siç po shihet, dhe humbim shumë kohë në shkrimin dhe hartimin e dokumenteve të cilat janë perfekte, janë të harmonizuara me Komisionin Evropian, ose dokumentet e Arapis. Duket e kemi një farë qëllimi që veç të kemi të harmonizuara me BE-n, por të zbatojmë si BE-a. Një sektor po e kryen detyrën e vetë, për shembull një pjesë e ministrisë, atje departamenti i mjedisit, sektori tjetër ka kryer, tash po flas si ish shefi i agjencisë mjedisit, ne kemi bërë për herë të parë, kemi publikuar inventarin e gazra ASER 2008-2013 dhe 2014-2019, sa po është publikuar, dhe ato të dhëna janë të përafërt me ato që po ndodhin sot në çështje globale. Edhe pse Kosova është një pikë shumë e vogël e ujit ndeti, po e ka rëndësinë e vetë me prodhimin që... Zotri Molina, a ka veprime konkrete që të ta mundësoni nga dalsimin e ngrojes globale dhe sa jemi të ndërgjësuar ne si Kosovë nga efekti pritshëm i ngrojes globale dhe ndryshime klimatike në përgjithësi? Ngroja globale është çështje globale ku kontribuon secili shtet. Do të thotë, në qoftë se mendojmë globalisht, do të veprojmë lokalisht, ka qenë slogani i agendës 21, po problemi është që implementimi në teren është mjaft i vështirë. Për shembull, në qoftë se Kosova sot prodhon 96-97% të energjisë elektrike, që është ndotësi më i madh me dioksid karbonit në Kosovë, që liron diku 9.6 milion tonë në vit, atëherë ne du të largojmë thëngjillin komplet, si që e mori një vendim Maqedonia, që do të merë pjesë në COP26 në Glasgow, po ne në fakt nga viti 2006 kemi fillu me termocentrale të reja, fillu me hidrocentrale, tani gjithë qëshria civile është ngrit kundur hidrocentraleve, procesi i energjisë erës dhe energjisë alternative të pasër, do të mjësore me mjedisin, është duke shkuar shumë nga dalë, ka shumë dokumente, ka shumë birokraci për të aplikuar, ka shumë birokraci, ka shumë stacione, është ai one stop që në vërtet janë mbi 10 stacione për të marrë një leje ndërtimi. Kështu që gjithë këto birokraci është mjaft vështirë një shtet, si ta them, si i yni në ndërtim e sipër, të arrijë që të implementojë shumë shpejt. Mirë po, me angazhim më të madh, po sidomos ne presim edhe angazhim të Bashkimit Evropian, sepse harmonizimi i legislacionit dhe punëve tona me direktivat evropiane, edhe pse nuk kemi pjesë, për shembull, e kornizës së ndryshimit klimatik ose Kombeve të Bashkuara, ne indirekt jemi duke implementuar, por nuk marrim fonde. Për shembull, unë kam qenë në NFI për Kosovë për GEF-in, Global Environmental Facility, siç ka qenë, Global Environmental Facility, do të thotë buxheti më i madh botëror për mjedisin, Kosova nuk ka marrë asnjë cent. Përderisa Maqedonia ka marrë 50-100 milion euro, ose Shqipëria dhe të tjerat, ne indirekt kemi arritur si rajon të marrëm 3-4 milion euro për 5 vit ose 10, që ka qenë shumë pak. Kjo është ajo rëndësia e politikave që nuk mendojnë për të zhvilluar në aspektin global. Profesor, mirë po, sonte ishit goxha pesimist në këtë problematikë që mund të parandalohet
Edhe Kosova mund ta parandaloj si si gjithë bota. Si vend i vogël, po mund të bëj diçka. Mund të bëj diçka. Po në qoftë se vjeni në këtë studio duke lexuar lajmet që digjen gjithë ato male në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe temperaturat janë aq të larta, ka mungesë uji. Do thotë ndalesat ujë në çdo qytet të Kosovës, ka shterje të bunarëve dhe forma të tjera. Ka shumë dokumente strategji, por në praktik jemi larg. Shumë dokumente letra. Mirë, po kush do t'i implementoj ato? Do thot njerëz të edukuar për këtë çështje, fatkesish ka pak, ekspert ka pak, mungojnë në Tarmën dhe më keq është mjedisi, nuk është prioriteti asnjë qeverie përveç me fjalë. Kjo i bie që ne duhet të veprojmë, sikurse që duhet të veproj edhe e tërë bota, sepse mande ekspertë së drejtorinë. Jemi në minutat e fundit po, Arton, sepse po presim në sekondat e fundit në fakt, po presim ekipin e RTK-s ta inkuadrojmë drejt për drejt nga Kalimashi. Profesor, ju falenderojmë shumë për kohën dhe informacionet që ndatë me shikuesit. Shumë faleminderit zotërinë. Faleminderit ju. Pra, për pak presim të lidhemi me ekipin e RTK-s që është në hyrje të Kalimashit, por derisa regjia të njofton që lidhja është e gatshme, ne do të vazhdojmë me informacionet të tjera të ditës. Kundërshtimi i Kosovës për Ballkanin e hapur po vazhdon. Partia në pushtet vetëvendosje po e quan proces paralele të dëmshëm, atë ku aktualisht bëjmë pjesë vetëm 3 nga 6 shtetet e Ballkanit perëndimor: Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria. Por pavarësisht kësaj, për vetëvendosjen raportet e Kosovës me Shqipërinë mbesin të pakontestueshme, pavarësisht politikave ditore. Ndjekim një deklarat të shefës së grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila. Kosova është një nga 3 shtetet e Ballkanit perëndimor që vazhdon të kundërshtoj iniciativën Ballkani hapur, ku mini Schengenin me emrin e ri e quajnë proces paralel dhe të dëmshëm. Për partinë në pushtet në momentin kur Serbia bëhet bosht i një iniciative si që është rasti me Ballkanin e hapur, më shumë fokus duhet i jepet pengesave të deritashme që janë bërë, se sa iluzioneve që mund të ndryshoj i njëti shtet në raport me Kosovën. Nuk kemi vetëm një shtet që e refuzon në Ballkan apo në Ballkan, pra nuk mund të quhet si till, përderisa 3 nga 6 shtetet e Ballkanit perëndimor e kundërshtojnë iniciativën. Megjithatë ajo thot se raportet e Kosovës me Shqipërinë mbesin të pakontestueshme, pavarësisht politikave ditore, por tha se me Edi Ramën nuk diskutojnë për këtë çështje. Çka do të mund të jenë nismat apo politika ditore, raportet e Kosovës me Shqipërinë mbeten pakontestueshëm raportet më të veçanta për qytetarët e Republikës Kosovës. Me kryeministrin Rama në këtë rast aktualisht në iniciativën të cilën në një anshëm a je filloj me Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut, natyrisht se dhe të vazhdohet biseda, por jonë këtë temë dhe jonë për shtetit e kësa ideje. Këto deklarime shepja i deputetve të vetëvendosjes i bëri pas mbledhjes së kryesis aty ku u vendos që të enjtën të mbahen 2 seanca, e para vazhdim me pikat të mbetura dhe e dyta seancë e re ku ndër të tjera pritet të bëhet edhe zgjedhja e auditorit të përgjithshëm. Me seancën e së enjtës, deputetët do të përmbyllin sesionin pranveror për të kthyer në sallë plenare javën e dytë të shtatorit. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ka prezantuar kandidatin për kryetar të Drenasit, Ramiz Ladrovcin. Krasniqi ka thënë se me qeverisjen e PDK-s, Drenasi, që ndodhet në zemër të Kosovës, ka përjetuar zhvillim të hofshëm e transformim për të vazhduar me sukses rritjen e perspektives ekonomike për të gjithë qytetarët. Nga ana tjetër, kryetari aktual dhe kandidati i PDK-s për kryetar të Drenasit, Ramiz Ladrovci, falenderoi Krasniqin për besimin e dhënë dhe për vlerësimin e qeverisjes së drejtanishme. Mbesim edhe më tej në këtë temë të ftuar në studio e kemi Driton Ajazin, i cili ishte nominuar në fakt nga dega PDK-s në Drenas për kandidat të kësaj partije për kryetar të komunës. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe, zotri Ajazi. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit për prezencën. Zotri Ajazi, cili është versioni juaj ndaj asaj se çfarë po ndodh në degën e PDK-s në Drenas? Tani më, siç jeni njoftuar edhe ju, unë kam qenë i nominuar me datë 5 qershor të këti viti që unë t'i pri gares gjedhore nga radhët e degës Partisë Demokratike në Drenas, ku në mbledhin e mbajtur unë jam votuar me shumicë votash që unë t'i pri kësoj gare.
Dhe ne si struktura Degës Partisë Demokratike kemi qenë të vendosur që ta vazhdojmë këtë rrugtim dhe të punojmë fuqishëm që të dalë fituese sërish Partia Demokratike me kandidat mua të nominuar në zgjedhjet e 17 tetorit. Mirë po sot, siç jeni informuar edhe ju, zoti Memli Krasniqi, kryetari aktual i Partisë Demokratike, ka ardhë, si të them, e ka formalizuar një zyrtarizim të rikandidimit e zotit Ladrovsi, një lirisht mund të quaj një formalizim si kur të ishte ai një kandidat i pavarur, se jo një kandidat nga strukturat e Degës Partisë Demokratike të Kosovës, për vetë faktin se këtë zyrtarizim e kanë bërë me dyert mbyllura në stadiumin e qytetit dhe jo kjo nuk është bërë në përsheshe të qytetit, si është bërë në si praktik. Ndërsa për shkak të pandemisë. Pandemi ishte edhe në të gjitha shtresat e Kosovës ku janë prezantuar kandidat nga radhët e Partisë Demokratike, sepse kandidati duhet të prezantohet pranë strukturave, në prezencë strukturave të partisë, në prezencë të elektoratit, se tek e fundit aty edhe do ta marr votën. Mirë, po sot ata nuk patën guximin që këtë ta bëjnë në sheshin e qytetit të Drenosit, për vetë faktin se në atë formalizim të kandidaturës nuk ishte pjesëmarrës askush nga strukturat e Degës Partisë. Po e them, Dega Partisë ngërthen e vete tri hallka të strukturës e saj, duke përfshirë kryesinë, këshillin drejtues dhe kryetartën e ndegëve, ku asnjë nga hallkat që e përfaqësimit të Partisë Demokratike në Drenas nuk ishte pjesëmarrës në këtë zyrtarizim të kësaj kandidature dhe lirisht mund të them se kjo kandidaturë i ngjante një zyrtarizimi të një kandidature të pavarur për ju edhe të Partisë Demokratike. Vetëm se ai po don ta përdor llogën e Partisë Demokratike në mënyrë që përmes llogës të tentoj ta fitoj mandatin. Mirë, po tani më edhe qytetarët e komunës së Drenasit dhe elektorati i Partisë Demokratike të Kosovës e kanë kuptuar këtë çështje dhe janë të vendosur që në zgjedhjet e 17 tetorit të kenë ndryshim dhe ky ndryshim do të vijë përmes kandidaturës time që unë jam adresa e vetme e struktura Degës Partisë Demokratike për Drenas. Por si do të jeni dy kandidat nga PDK me që zot Villadrovci është zyrtarizuar nga kryetari i PDK-s Memli Krasniqi dhe më intereson të di a keni biseduar ju vetë me zot Krasniqin, kryetarin aktual të PDK-s dhe takuar me to? Po ai ne takuar, ai keni zgjedhur këto të lash. E kryetarit të ri zoti Memli Krasniqi në krye të partisë e kaftu Degën e kryesinë e Degës në Drenas, ku kanë pas takim rreth 3 ore 15 minuta, mirë po nuk është gjetur një zgjidhje. Ky problem nuk ka qenë tani i shpërfaqur me zgjidhjen me zgjidhjen gjithë kryesia e Degës. Ishit edhe ju? Po. A ishit edhe ju aty? Jo, unë nuk kam qenë pjesë asoj mbledhje, mirë po janë diskutuar të gjitha çështjet, gjitha prekupimet, gjitha shqetësimet e strukturës Degës, mirë po ky problem nuk ka qenë tani në sipërfaqe me zgjidhjen e zotit Memli Krasniqit si kryetar, mirë po ky problem ka qenë si problem i trashëguar, sepse zoti Ladrovci gjatë 5 viteve të qeverisjes së tij ka dalë tërësisht nga plan programi qeverisjes së Partisë Demokratike, duke shpërfillur në tërësi qoftë strukturat e partisë, elektoratin dhe gjithë qytetarët e komunës së Drenasit dhe duke mos përfillur plan programet e Partisë Demokratike. Është zgjedhur kryetari më i mirë zotë. Po, përveç kësaj edhe vetë Memli Krasniqi sot e lavdroi për punën dhe udhëheqjen e tij po, në këtë mandat. Po, në momentin që të bëhet një nominim zyrtar deklarativisht duhet të thuhet diçka, me vetë faktin ku në atë stadium nuk ishte askush nga strukturat e Degës Partisë Demokratike, edhe vetëm nëse më lejohet, vetëm një fotografi, si thojmë fotografia flet sa 1000 fjalë, mund ta merrni një fotografi të zyrtarizimit të kandidaturës në Skënderë apo po qoftë në komunë tjetër dhe fotografisë që të zyrtarizimit të zotit Ladrovci sot dhe ajo fotografi flet vetë, ku tani me stadiumi i qytetit është shëndruar një arenë ku mund të zhvillohen aktivitete politike e jo sportive, pasi që vetë zoti Ladrovci me ardhjen e tij në pushtet i ka fut ndikimin e tij edhe në sport dhe ka prun klubin tonë të zemrës. A konsideroni ilegal nominimin e zotit Ladrovci?
Po, nuk më i me thonë ilegal për derisa e zyrtarizan kryetari i Partisë Demokratike. Po, kryetari i partisë ka pas degën që nuk e ka përfitu. Mirë, po, totalisht me mos pjesëmarrje të asnjë nga strukturat e degës, ai sot është zyrtarizuar. Qysh do të jeni ju kandidatët? Do të vazhdojmë, do të vazhdojmë këtë pjesë të bisedës, por tani regjia më njofton që kemi ekipën në Drenas, është gazetari. Jo, e kemi Gentin në Drenas. Gent Rashiti do të na tregoj se si po diskutohet kjo temë në Drenas, e tha dhe zotri Ajazi që as qytetarët nuk po e duan një vazhdim të qeverisjes së Ramiz Ladrovcit. Genti, po dëgjohemi tani. Po, përshëndetje jon, përshëndetje për juve dhe mësafirë në studio. Atëherë, pas zhvillimit të fundit të ditës së sot, me ne kemi ardhë në Drenas. Fillimisht menduam se do të marrim një deklaratë apo një mendim nga kryetari aktual i Drenasit, zotri Ramiz Ladrovc. Mirpo, gjatë bisedës telefonike që kemi pasur me të, i njëti nuk ka shprehur vullnet për ta komentuar këtë ngjarje të ditës së sot në Drenas. Duke e ditur se qytetarët e komunës së Drenas janë një nga përkrasit më të mëdhenj në Kosovë të Partisë Demokratike të Kosovës dhe Drenasi sigurisht konsiderohet si një bastion i Partisë Demokratike, ne kemi dashur të marrim edhe mendimet të qytetarëve rreth zhvillimeve të fundit të ditës së sotme në Partinë Demokratike të Kosovës. Mirpo, duket se qytetarët e Drenas janë akoma konfuz me ndodhit e fundit, pasi që më shumë se 5000 qytetarë të cilit i kemi pyetur kanë hezituar të flasin për këtë temë, madje jo vetëm para kamerës, por mendimet e tyre kanë qenë të kufizuara edhe gjatë bisedave jo formale të cilat i kemi pasur ne me ta edhe prapa kamerave. Duke e parë kështu që nuk kemi mundur të marrim ndonjë qëndrim as nga qytetarët, as nga zotri Ladrovci, ne nuk kemi çfarë të themi më shumë nga komuna Drenasit, un po e kaloj linjën në studio sigurisht për të vazhduar bisedën me zotri Ajaz. Jo? Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë lidhje nga Drenasi. Zotëri Ajasi, ky është disponimi në Drenas, askush nuk ka planuar të ndalet dhe të thotë një fjalë sa i përket zhvillimeve të PDK-s në PDK-n e Drenas. Unë qytetar apo unë arsytoj plotësisht kolegun tuaj që s'ka mund të marr një prononcim të askujt, sepse vetë qeverisja e zotit Ladrovci ka instaluar një diktaturë ku askush nuk edhe po të doj të mendoj ndryshe nga zoti Ladrovci, atëherë do të pasojnë masat kundrejt tij, qoftë masa disiplinore deri në kallëzime penale, dhe ai tani më ka instaluar në administratën komunale, shëndetësore dhe arsimore në komunën e Drenasit një diktaturë që e shpërfaq karakterin e tij, ku Drenasi nuk e meriton një qeverisje të tillë, çfarë është bërë tash e 5 vite, dhe tani qytetarët e Drenasit, si dhe shumë punonjës të administratës komunale, hezitojnë të prononcojnë për vetë faktin se mund të bijen prej e ndëshkimeve të mundshme pa asnjë dyshim, sepse ai është mjet i punës së kryetarit aktual përmes presioneve dhe shantazheve të ndryshme të imaj nën kontroll, edhe vetëm ata që mendojnë ndryshe nga zoti Ladrovci, atëherë pasojnë ndëshkimet. Mirë, po me 17 tetor ai do ta merr ndëshkimin merituar nga qytetarët e komunës. Kemi kohë për të folur në kur fillon edhe fushata elektorale. Do të bëjmë fushat dhe do të shohim opinionet e juaja lidhur me këtë. Ju po thoni që jeni nga dega e PDK-s në Drenas, por nuk po e respektoni vendimin e partisë niveli qendror. Pse? Unë jam pjesë e Partisë Demokratike tash e një dekadë më tepër, me një aktivitet ku të gjithë ata që janë pjesë e aktivitetit e strukturat Partisë Demokratike e din aktivitetin tim për Partinë Demokratike. Me gjithatë, apo shëndrohet kjo në çështje personale, zotëria? Jo, në asnjë mënyrë. Unë nuk jam i vetëm, ne jemi strukturat e degës, si me siguri e keni përcjell edhe ju në një ndër emisionet televizive të zoti Ladrovcit, ku e ka thënë se 70% të strukturat e degës i kam kundër, mirë po unë do t'i shkeli me bëndozher, do më një prononcim skandalez nga ona ti. Sa në ndegju për krajnë? Dhe tani, zoti, përderisa 70% e strukturas në këtë... Ata e ka dhënë zoti Ladrovci, po, në këtë 70%, une po e plotësoj që pjesë e qasoj 70% janë kryesia e degës, këshilli drejtues edhe kryetarët e ndegjve. Këtë e ka potencuar dhe ai dhe pikrisht kjo është një realitet, jo vetëm strukturat, po edhe gjithë qytetarët e komunës së Drenasit janë të zhgënjur thellë
me qeverisjen e bërë nga Zoti Llandëruesi, sepse qeverisja e Zotit Llandëruesi ka qenë një qeverisje pure për interesa personale dhe grupet e caktuara të interesit, por jo në të mirë të qytetarëve të komunës së Drënës. Kanë dy njerëz nga një parti. Po tani siç e keni përcjell edhe sot në me videoincizimin tim që ju kam adresu qytetarëve të komunës së Drënasit, ne si struktura të degës, me kërkesë të elektoratit të Partisë Demokratike, jemi të gatshëm për të shkuar garës deri në fund, po e tham me kërkesë të elektoratit, sepse elektorati Partisë Demokratike është i vendosur që të ketë ndryshime në Drënas, dhe këti elektorati, i cili na kam bështet tash e 20 vite, ne duhet të ja dhonë një mundësi për të zgjedhë. Dhe kjo mundësi është adresa e vetme politike për Drënas, jam unë përmes dekadës, përmes platformës së dekadës së re për Drënasin. Kjo do të jetë adresa e vetme elektoratit Partisë Demokratike për Drënasin. Zotria Jozi, ju thashë edhe më herët që kur të nisë fushata elektorale, do të keni hapësirën edhe ju për të bërë fushat dhe për të kundështuar atë se çfarë ka bërë zotri Llandëruesi gjatë mandatit të tij. Ne komunikuam para pak orësh në telefon me të, ai nuk pranoi të jetë në studio me ju dhe të debatoj lidhur me këtë temë, por as nuk ju përgjigj ekipi të RTK-s që ishte në Drenas, duke thënë që është kandidat zyrtar i Partisë Demokratike dhe ai do të vazhdoj sërish me qeverisjen e Drenasit. Ne ju falenderojmë shumë për kohën dhe për këto sqarime që dhatë për shikuesit e televizionit publik. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit shumë. Dragați. Me anë të një ceremonie solemne, Presidenti Republikës së Shqipërisë Ilir Meta vlerësoi sot me dekoratën e lartë nderi kombit dy gjuditëste kampione nga Kosova, fituese të medaljes së art në lojrat olimpike Tokyo 2020. Distria Krasniqi dhe Nora Gjakova, si dhe trajnerin e tyre Driton Kuka. Gjudistet kosovare Nora Gjakova dhe Distria Krasniqi janë nderuar me medaljen deri kombit nga presidenti Shqipërisë Ilir Meta. Në ceremoninë zhvilluar në Tiranë, Meta vlerësoi lart arritjet e ekipit të judos së Kosovës. Këto fitore, këto medalje të arta, kanë dhënë një kontribut të shkëlqyer për imazhin e Kosovës. Medalistja e ardhë Distrie Krasniqi pas pranimit të çmimit në deri i kombit tha se për atë ky çmim ka vlerë më shumë se të gjitha medaljet e fituara deri më tani. Kjo vlerë më shumë se medalja olimpike dhe më shumë se gjitha arritjet dhe medaljet që kam pas deri sot. Edhe medalistja tjetër e ardhë Nora Gjakova me këtë rast tha se ndihet shumë krenare që e pranoi këtë çmim duke premtuar edhe medalje të tjera në të ardhmen. Ndihem krenore që kam arrit ta përfaqësoj densisht popullin shqiptar nivelin më të lartë që mund të arrijet në sport. Në fund trajneri Driton Kuka falënderoi presidentin Meta duke shtuar se sukseset e arritura nga ekipi i tij janë për të gjithë popullin shqiptar kudo që ata ndodhen. Kjo është me të vërtetë ndjenjë e jashtëzakonshme që po dekorohem për jush me titullin më të lartë të popullit shqiptar dhe kjo nuk ka fjalë që e përshuan kënaqësinë edhe ndjenjat e mia. Ndërkohë edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama është takuar sot me gjudistet Nora Gjakova dhe Distria Krasniqi. Përmes një postimi në Facebook, Rama ka thënë se është nderi madh të pres buzionit dy kampionet e arta olimpike, Noren e Distrian, së bashku me Dritonin, trajnerin e tyre fenomenal dhe miq të tjerë. Me respekt krejt të posaçëm për forcën e jashtëzakonshme të shembullt që na japin, uroj t'i vizitoj së shpejti në Pej për të mësuar prej eksperiencës fantastike të shkollës së tyre të kampionëve. Shkruan Rama. Kosova rëmbeu dy medalje të arta në lojrat olimpike dhe u rëndit e 22-ta në renditjen totale bazuar në trofejt e fituara nga të gjitha shtetet pjesëmarrëse. Do t'ju kthehemi tani edhe një herë zhvillimeve me zgjarret në Shqipëri të nderuar shikuesi, që ju kemi paralajmëruar gjatë këtij edicioni. Ekipi i RTK-s tashmë ka arritur në vendin e ngjarjes tek tuneli i Kalimashit, po e shohim se drejt për së drejti e kemi kolegun ton Artan Muagjiri. Mirëmbrëma Artan, përshëndetje nga Prishtina. Mirëmbrëma Artan, edhe për ju për studio, pastaj po dëgjohemi nga Kalimashi këtu. Cila është gjendja momentale në vendin ku ndodheni prapa jush, po shihen që janë duke vazhduar ende zgjarret si për Kalimashit? Në fakt situata duke të rënduar edhe aq më tepër në pjesën ku ka të bëjë nga pjesa që hynë nga Kosova,
sepse ne ishim duke u kthyer nga Tirana, nga vizita që e patëm pikrisht në presidencën e Republikës së Shqipërisë, dhe na është dashur të bëjmë një gjysmë hark të kthimit për të patur këtë pamje prapa që po shihni. Dhe situata nuk është as pak e mirë, ka dalë nga kontrolli dhe deri tash thuhet se janë angazhuar 12 forca të zjarfikësve, 5 punonjës të pyjores, 20 forca nga komuniteti, mjetet e zjarfikësve dhe forcat e emergjencës civile nga bashkia e Kuksit. Për pak do të mundohemi që ta kemi edhe ministrin Sreqa, i cili është duke tentuar që të vinë në këtë pjesë këtu, së bashku edhe me forcat që është palemruar të FSK-s që pritet të vinë si ndihmë shtesë për të vënë zjarrin nën kontroll. Situata nuk është as pak e mirë, për momentin jeni duke e parë një prej votrave që është sipër tunelit të Kalimarshit dhe madje nuk e dim nëse në pjesën ku është edhe pika e kalimit të pagesa e autostradës, jo larg asaj pike, menjëherë në hyrje të Kalimarshit në drejtim nga Kosova për në Durrës, pra është ky drejtim ku mund të vrehen vatrat e zjarrit dhe ato janë më të dukshme. Gjithsesi, ne derisa kemi ardhur, një vatër e tillë është e dukshme edhe nga pjesa e kundërt kur vjen nga Tirana për në Kalimarsh, por në pjesët tjera sipër tunelit ka një intensitet në rënje të zjarrit, por nuk mund të thuhet edhe njëjta në anën tonë të majtë që është vatra kryesore tash për tash dhe synimi kryesor edhe i njësiteve të zjarfikësve që janë të angazhuar për ta ndalur zjarrin. Gjithsesi, edhe për me... Po. Nuk e di nëse kishim më një pyetje nga studio apo po vazhdojmë me. Në fakt po mendonim që jeni duke e pritur ministrin Sveçla sepse thatë që është aty dhe mund t'ju bashkohet për biseduar me të lidhur me angazhimin e Kosovës në përgazisht e FSK-s dhe autoriteteve tjera të Kosovës në këtë proces. Ministri Sveçla vetëm ka qenë më herët pas se të arrinim ne në vendin e ngjarjes këtu. Është thyer për në Kosovë me zotimin që do të kthehet edhe nesër për të vëzhguar nga afër situatën dhe atë çka do të ndodhë, me shpresën që zjarret do të ulet intensiteti i zjarreve dhe ajo çka shihet tash për tash është janë njësitet e zjarfikësve të bashkisë Kuksit kryesisht, ato që po bëjnë përpjekje. Për një moment edhe segmenti tjetër i rrugës ishte bllokuar, nuk ka raportime tash për tash nëse është ndalur komplet trafiku, por vazhdon të vijoj trafiku i rregullt në tunelin e Kalimarshit, sepse kemi patur pyetje të shpeshta edhe nga qytetarët që në këto orë ja kanë mësyr bregdetit shqiptar apo edhe Shqipërisë, nëse është hapur pika kufitore apo jo. Tash për tash qarkullimi rrugor në tunelin e Kalimarshit është thuajse normal, nuk ka asë tym apo diçka që mund të pëngon të këtë qarkullim brenda tunelit të Kalimarshit. Situata më e rënd është ajo që po shohim si për pjesës ku tashme po e shiri, ajo mbetet fokusi kryesor për të intervenuar dhe për të synuar që ajo të ndalet. Në fakt është përdorur edhe helikopteri në pjesën sipër në anën tonë të djatë më herët për të qetësuar këtë vatër të zjarrit që duket se ka patur efekt, por uroj që e njëjta të ndodhë edhe me pjesën në anën e majtë. Siç mund të dëgjoni edhe nga fluksi i makinave, qarkullimi duket i rregullt, normal nga pjesa që vjen nga Kosova për në Kalimarshe për të kaluar në pjesën tjetër të Shqipërisë, dhe qytetarët që janë duke udhëtuar, janë në kufi, mund të vazhdojnë të paktën deri në atë që ka po ndodhë tash në situatën aktuale, mund të vazhdojnë pa shqetësim që vrinë në drejtim të Shqipërisë.
Po Artan, sigurisht ju do të vazhdoni të qëndroni edhe më tutje në atë pjesë nga ku po raportoni. Ne të falenderojmë për këto informacionet fundi që sollen nga vendi ngjarjes. Dhe sigurisht që, si që thate dhe ju, edhe FSK ka nisur forcat e saj drejt Shqipëris, tashmë një pjesë e tyre vetë se kanë arritur. Regjia më njofton që jemi në lidhje të drejt për drejt me Petrit Logjën, komandant i kontingentit të FSK-s që tashmë ndodhet në Kalimash. Nëse e kemi në linje zotrin Logja, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zotri Logja, mund na thoni sa njësi apo sa pjesëtarë të FSK-s kanë arritur dhe si është gjendja realisht në Kalimash? FSK-ja me të marrë urdhrin për veprim ka krijuar task force-n e saj ku së bashku me agjencionin për menaxhimin e emergjencave dhe shërbimin e vjafikësve të Kosovës, jemi përgjigjur me një thirrjes dhe jemi dislokuar në afër tunelit të Kalimashit, ku jemi duke monitoruar gjendjen ku ka përmirësim të gjendjes, mirë po situata prapë mbetet mjaft e rëndë. Ju po thoni që orëve të fundit situata është duke u qetësuar dhe më lehtë menaxhueshme? Po, ashtu është. Për shkak se ka pas zjarrzakonisht të madh gjatë gjithë ditës në pjesën e tunelit Kalimashit, ku pastaj edhe ka shkuar situata duke u qetësuar. Çfarë ndihme po kërkohet konkretisht nga FSK-ja në bashkëpunim me ushtrinë shqiptare atje? Kemi disa lokacione në zonën e Kuksit ku kemi marrë detyrën për dislokim dhe për asistim. Është kryesisht mision humanitar me asistencë në shuarjen e vatrave të zjarrit dhe po ashtu asistencën me skuadrat e kërkim shpëtimit, bashkësisht nëse zjarri kërcënon në një zonë të banuar, të mos lejojmë që të dëmtohen banorët e zonës. A është kërkuar evakuimi i banorëve nga ndonjë pjesë atje apo ende nuk ka një kërkesë të tillë? Jo, momentalisht nuk ka kërkesë të tillë. FSK-ja qëndron e gatshme gjithmonë me task force-n edhe pjesëtarët e kërkim shpëtimit. Në momentin që ne do të planojmë një kërkesë të tillë, ne jemi gatshëm dhe do të asistojmë autoritetet shqiptare varësisht sipas nevojës. Zotri Logja, bashkë me pjesëtarët e FSK-s që ndodhen në Shqipëri, janë edhe Agjencia për Menaxhimin e Emergjencave të Kosovës. Ka 33 zjarrfikës të cilët kanë ardhur nga Kosova në Shqipëri. Ju do të bashkëveproni me ta në ndihmë të autoriteteve shqiptare, apo si do t'jetë koordinuar kjo pjesë? Po, normalisht jemi këtu i dislokuar si kontingjent, një kontingjent mjaft i madh, ku pasi kemi marrë detyrën të dy palët, jemi bashkuar dhe jemi një task force, një grup mjaft i madh që do të ofrojë ndihmë varësisht sipas kërkesës së autoriteteve shqiptare. Apo shihet që ka vatra zjarri dhe dikun tjetër, apo vetëm në hyrje të Kalimashit? Po, momentalisht pjesën që kemi qenë në rreth tunelit të Kalimashit, kemi vatra mjaft të mëdha të zjarrit, ku deri në disa kilometra në pjesët e kodrave për rreth. Mirë po, jemi monitorim situatës dhe do të asistojmë bashkësisht sipas nevojës, ku autoritetet shqiptare bashkëto kanë dislokuar një numër të madh forcave detyre, dhe sipas nevojës ne do të bashkëpunojmë. Zotri Logja, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe për këto informacione që sollet nga Shqipëria. Faleminderit shumë për ju, kënaqësi. Jemi gjithmonë afër popullit. Faleminderit shumë. Ishte drejtuesi i kontingjentit të FSK-s Petrit Logja, me cilin kemi biseduar për zhvillimet e fundit me zjarret në Shqipëri. Këtë edicion të lajmeve të fundit do ta vazhdojmë me informacionet e tjera. Do të flasim tani për situatën pandemike, edhe 263 raste pozitive janë shënuar në 24 orët e fundit në Kosovë nga COVID-19, ndërsa nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Ministria e Shëndetësisë sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka bërë me dije po ashtu se janë shëruar 8 qytetarë. Numri i përgjithshëm i të shëruarve është mbi 100.000. Në Prizren po vazhdon edicioni 20 i festivalit të filmit të shkurtër dokumentar DokuFest, edhe sonte në natën e 4 të ti janë shfaqur filmat të ndryshëm të cilet presin edhe vlerësimin e jurisë për natën finale. Për të mësuar të rejet e fundit nga Prizreni kemi gazetaren Arlinda Sejde, e cila po e përcjell nga afër festivalin që nga nisja e ti. Arlinda, mirëmbrëma nga Prishtina. Përshëndet. Do të provojmë sërish ta kemi e katërt e festivalit DokuFest, pa dyshim që ka një interesim të jashtëzakonshëm për të përcjellur për
disa afërmi filmat të cilët po shfaqen në 9 kinema të cilat janë vazhdimisht të hapura. Shfaqur filmi Terra Fem i produksionit amerikan i cili ngjalli kurreshtje të jashtëzakonshme, madje pas filmit u organizua një debatë për të kuptuar se cila është situata me kërkesat për të bler bileta dhe sa po frekuentohet kjo hapësirë për të ndjekur filmat. Do të bisedojmë bashkë me Diona Spahiun, është koordinatore e Kino Lumbardit. Përshëndetje, Diona. Përshëndetje. Faleminderit për kohën dhe që qëndruat me ne për të realizuar këtë intervistë. Kënaqësi është e imja. Jemi gjatë gjithë ditës bashkë me ju dhe publikun, mirë po më interesojnë nga statistika që keni, sa është interesimi i atyre filmdashësve për të qenë pjesë këtyre kinemave? Si çdo vit, edhe kësaj radhe, interesimi për filma që shfaqen është mjaft i madh, sidomos në kinemën e Lumbardit. Në përgjithësi, kjo kinema është jashtëzakonisht e frekuentuar nga filmdashësit. Si që patë edhe sonte, interesimi ishte mjaft i madh, edhe ku pas ku organizohen edhe Q&A's, apo për ndryshe sesione të pytjeve dhe përgjigjeve, andaj edhe misafir të ndryshëm vin edhe marin pjesë në këto pytje dhe përgjigje. Në base jeni koordinatore e kësaj qendre, më intereson cili është numri atyre të cilët vinë në këtë kinema për të parë shfaqjen e filmave të cilët shfaqen me programin e Kino Lumbardit. Një statistikë të përafër të cilën e keni në baza ditore? Nëse filmat janë premier apo janë filmat special presentations, atëherë pa tjetër që frekuentimi do thotë kam e qenë ma i madhë, numri kam e qenë ma i madhë, për afërsisht 300 deri në 400 vetë, mirë po për ndryshe, numri i film dashësve të quajmë është për afërsisht 150 deri në 200 vetë. Ju edhe viteve të kaluara keni qenë pjesë e Dokufestit përse afërmi, duat më bëni një dallim nga vitet e kaluara pa përfshi vitin pandemik ku festivali është mbajtur online. Cili është ndryshimi? Ka më shumë interesim apo ka rënë interesimi? Në fakt interesimi është i njëjtë si në vitet e kaluara. Atmosfera e Prizrenit është kthyer, është po e njëjta për momentin si në vitet e kaluara, duke marr parasysh atmosferën që ka qenë vitin e kaluar gjatë pandemisë. Gjithçka është të shku shumë mirë, edhe po, interesimi është po i njëjtë. Vetëm edhe një detaj do doja të di. Janë filma të shkurtër dhe filma dokumentar të cilët shfaqen këtu. Janë edhe ata në garë, mirë po janë edhe filma mysafir. Ku është interesimi më i madh i publikut? Në fakt interesimi është i njëjtë. Kryesisht më me cikë që në filma dokumentar të shkurt interesimi është më i madh, e sidomos në premiera, kur shfaqet premiera e filmave. Atëherë Diona, ty të falenderoj shumë për të gjitha këto informacione që na jepë. Faleminderit shumë për juve. Ndërsa Jehona besoj që më dëgjoni apo jo? Po, po, Arlinda. Po, gjithsesi, po të dëgjoj? Atëherë vetëm do të doja të shtoj në kala, veç kanë filluar mbrëmjet muzikore për të gjithë ata të cilët dëshirojnë të frekuentojnë këtë pjesë të aktivitetit, atëherë çdo natë pas shfaqjes së filmave dhe aktiviteteve të tjera përcjellse, në kala organizohen mbrëmje muzikore. Ndërsa, sa i përket filmave dhe aktiviteteve nga dita e nesërme, ne do të sjellim një speciale kushtuar Dokufestit çdo natë në RTK nga ora 20:40. Faleminderit, kaq nga Prizreni. Faleminderit Arlinda, ty ne presim që një natë do të na tregosh për një film më të mirë që të vim edhe ne ta shijojmë nga Kinema Lumbardi në Prizren. Me që je që nga dita e parë në përcjellje të këtij festivali. Interesante kjo që sa përndo që marton. Ne kemi të lasha ende me teste për të bërë, ndërsa ka avancuar... Nuk ju besojmë as testeve. Edhe me qenë për të
zbuluar COVID-19. Kaq për këtë edicion. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne shihemi sërish nesër mbrëmje me informacionet e fundit tek lajmet e fundit. Natën e mirë. Natën e mirë.